Në vitin 2025 nuk do të ketë një indeksim pensione që është zakonisht në muajnë të torë, por do t'i paraprijet edhe një tjetër në muajnë prill. Lajmin e bëri të ditur Ministri Ekonomisë Blendi Gonxha nga takime me pensionistët e Durrësit, ndërsa Kryeministri Rama, pjesë e turit të takimeve me të moshuarit në të gjithë Shqipërinë, ngriti akuza ndaj Prokurorisë së Tiranës, sipas të cilit ky institucion mbulon dosje ulëritëse të evazionit fiskal ndaj bizneseve. Vetëm ky indeksim ka efekt në vitin 2025 prej 140 milion euro që do jetë në shumën e atyre kostove që ne duhet kemi për të bërë gati pagesat tuaja. Dhe vetëm efekti indeksimit të si vjetëshëm që ne bëm, a indeksimi që na akuzuan se u tallëm e tjerë, është rreth 100 milion euro për vitin 2025. Pensionet e reja që do lidhim në vitin 2025 do jenë dhe rreth 50 milion euro tjera. Indeksimi i prillit i vitit 2025 do e quajmë për gjysmën viti, është rreth 50 milionë euro tjera. Bonusi i vitit të ardhshëm, pra se ne do kemi një bonus substancial të rëndësishëm si vjet, dhe ky bonus do trashëgohet vitin e ardhshëm, do jetë rreth mbi 100 milionë euro tjera. Fare. Pse i marrim, pse rrizën pagat e deputetëve? Të para njëherë, pavarësisht se për shkak të një numri të caktuar deputetësh, figura e deputetit është bërë zhele. Shumica e deputetëve nuk e meritojnë fare këtë lloj perceptimi dhe në fund të ditës pagat për kuvendin e Shqipërisë janë paga për kuvendin e Shqipërisë.